Kush ishte i bindur isha unë? Po se me Alatin Ilir Meta ndanë të të njëtat më dyrshin në lidhje me armët kimike siriane, por kryeministri Rame mbajti pezull përgjigjen e tij deri në momentin që kuptoi se Shqipëria kishte mbetur e vetme në këtë operacion. Vetmia në këtë operacion e bënte operacionin të pamundur në ato kushte. Procesi mori më shumë kohë se sa çdo duhet merrte. Sipas kryeministrit, kreu i opozitës ka qenë informuar në lidhje me çështjen, ndërsa presidenti i Republikës, të cilit nuk i përmend as titullin dhe as emrin, thotë se do ta informonte në momentin e duhur. Kryetari i opozitës ka qenë në dijenim për të çështje. Dhe gjen. Ndërkohë që ka qenë në dijeni i kontaktuar nga ju? Për sa i përket pjesës tjetër, ajo është një pjesë që me siguri e kishte radhën me njëherë sapo qeveria dhe unë si kryeministër të kishim në dorë një projekt, jo një bisedë. I akuzuar nga të gjitha anët për mungesë transparence, Rama tha se nuk do të ndryshonte asgjë strategjisë së tij. Kjo strategji ishte e menduar dhe e rimenduar gjatë dhe ishte menduar dhe gabim. Dhe ishte për mua dhe sot që po flasim e vetmja strategji, edhe po të kthehesha mbrapa, një strategji do ndiqja, sepse nuk kishte asnjë mundësi që ne të hynim në një debat, ndërkohë që nga ana tjetër ishim në diskutime dhe s'kishim ardhur në pikën që, okej, kjo është gjëja që duam të bëjmë, tani hym debat. Për refuzimin e tij, kryeministri tha se ka mirëkuptimin e Shteteve të Bashkuara, marrëdhëniet me të cilat pohoi se nuk ndryshojnë. Rama mohoi ekzistencën e të ashtu quajturës paketa e planit. Asnjë ndihmë prej 12 miliard dollarësh për Shqipërinë sipas kryeministrit nuk përfshihej në rast të një përgjigjeje pozitive, ashtu si nuk parashikohej një ndihmë e Shteteve të Bashkuara për të antarësuar Shqipërinë në Bashkimin Evropian brenda një kohe të shkurtër.